duke i u lutur Zotit. Në këtë piktur, dy njerëz i luten Zotit duke folur me të. Një njeri ri në rrugë duke përsëritur lutjet e gjata. Ai dëshiron që njerëzit ta shohin dhe ta lavdrojnë. Zoti nuk i përgjigjet këtyre llojeve të lutjeve. Jezusi tha, kurdo që të lutesh, shko në dhomën tënde, mbyllë derën dhe lutu Atit tënd, Zotit Perëndi. Atëherë, Ati yt sheh se çfarë është duke bërë në fshehtësi dhe dëgjon lutjet e tua, ai do të shpërblej, do të përgjigjet lutjeve. Zoti di se çka na kemi nevojë. Ne nuk duhet shumë herë ta përkujtojmë Zotin për nevojat tona. Ne duhet ta adhurojmë atë në lutje dhe duhet të lutemi edhe për të tjerët. Ne duhet të kërkojmë falje nga ai për të gjitha të gabuarat që kemi bërë. Dhe të kërkojmë nga ai që të na largojë nga Satani dhe rrugët e këqija të tij. Njerëzit e këqij mbjellin barë të keq. Njerëzit e këqij mbjellin barë të keq në fushë të sapo mbjellur. Ata ishin armiq të pronarit të tokës. Pronari nuk e hoqi barin e keq që të mos të shkatroj edhe bimët e mira gjithashtu. Priti deri në kohën e të korave dhe ndau të korat e mira, kurse exhrat i dogji. Miq, Satani gjithashtu mbolli farë të keqe në mes njerëzve në këtë botë. Kur vjen koha, Jezusi do të vjen përsëri. Ai do t'i ndaj ata të këqij nga ata që i binden Zotit. Jezusi do t'i merr ata që janë të tij dhe do të jenë së bashku përgjithmonë në qiell. Por të këqijt do të zgjuhen në zjarr të ferit me Satanin së bashku. Jezusi dhe fëmijët. Një ditë disa njerëz kishin quart do fëmijët e Jezusi. Ata donin që Jezusi t'i prekte ata dhe t'i lutej Zotit për fëmijë. Djegësit e tij u munduan të përzin fëmijët nga ai. Por Jezusi nuk ishte i kënaqur me përcjellësit e tij dhe tha: "Lëreni fëmijët të vinë tek unë dhe mos i ndaloni atë, sepse mbretëria e Perëndis i përket atyre që janë të ngjajshëm me fëmijët. Derisa ju nuk ndryshoheni dhe të bëheni si fëmijët e vegjël, ju nuk do të hyni kurrë në mbretërinë e Perëndis." Kjo do të thotë, kushdo që e përul veten si një fëmijë i vogël, ai është i madh në mbretërinë e Perëndis. Miq, ata që janë krenar dhe mendojnë se janë më të mëdhenj se të tjerët, nuk munden të jenë djegësit të vërtet të Jezusit. Bariu dhe qengji. Jezusi tregon për një njeri që posedonte 100 dele. Një ditë u largua nga tuba dhe i u humb. Prandaj njeriu i la 99 delet dhe shkoi për ta gjetur atë që kishte humbur. Kur ai e gjeti atë, ai ishte më i lumtur për një sesa për 99 të cilat nuk kishin humbur. Të njëjtën mënyrë Zoti nuk dëshiron që asnjë njeri të humb dhe të largohet prej tij, sepse ata njerëzit e ndjekin rrugën e Satanit janë të humbur. Jezusi është thirrur bariu i mirë, sepse ai kishte ardhur për të shpëtuar meshkujt dhe femrat që ishin të humbur për Perëndin.